Peşin dedi Leonard Ferhat'ın Gastambolu. Pas një javë të premte në kalur bëm një video rreth situatës së virusit në Turqi. Dhe sot mas 8 ditësh, sot është prap ditë e premte, data është 27 mars. Para një 2 orësh një qaj jashtë për edhe zhvirishe dhe shpis. Sot është prap ditë pazarit, si që thash ditë e premte, afër lagjes time ku unë jetoj ka pazar. Pas e bërë edhe zhvirishet e mia, dole edhe qik vërdal lagjes, dole edhe në rrugë kryesore këtu afër shtëpisë, mora të video të shkurtra me telefon, si që keni fillur të shifni. Si paraqitet gjëra në Turqi, ndërkohë që javën e kaluar, si sot para jave, të infektuarit në Turqi ishin afërsisht ke 600, dhe të vdekurit ishin 14 persona, ndërkohë që flasim mas një jave, kam dhe kompjuterin hapër këtu, numri të infektuarve ka shkuar në 3629 persona dhe personat që kanë humbur jetën arrin në 75 numri. Pra, për një javë ka një rritje drastike situata e virusit në Turqi. Çfarë ka bërë shteti, si shumë shtete botës, ose si gjithë bota, dhe Turqia ka marrë masa, ndoshta jo shumë forta si që ka marrë disa shtete në Europa, apo dhe në vendet tjera, në kontinentet tjera të botës, apo dhe Shqipëri. Shqipëria ka marrë me të vërtet masa të forta. Turqia akoma masat e saj po i zhvillon le të themi në mënyrë ndërgjegjësore. Nuk ka asnjë lloj ndalimi për dalë jashtë. Thjesht institucione shtetërore, institucionet e administrative lokale, njerëz me influencë në popull vazhdimisht bëjnë thirrje, qëndrojnë në shtëpi. Por sigurisht, duke qenë se Turqia është një shtet i madh, 83 milion, afërsisht siç thon statistika e fundit, është e pamundur që një popull të ri brenda. Kjo për shkak punës në radhë parë. Shumë njerëz e kalon punën, po shumë prej tyre akoma nuk e kalon punën, sepse si çdo vend botës edhe këtu ka njerëz që thjesht ushqen me ditën që punojnë, domethënë çfarë fitojnë sot, han nesër. Qose nuk punojnë sot, nuk han dot nesër. Dhe kjo është një ndër arsyet kryesore që Turqia akoma nuk ka marrë masa për parandalimin e daljes popullsis jashtë, si që ka bërë shumë shtete, përshqit dhe Shqiprin. Përsa i përke Stambolit, që unë jatoj, Stambolit afërsisht ka 8 milion e gjysë dhe 9 milion banor që ditë për ditë përdojnë transportin publik, autobuza, metrobus, tramvaj, metro, trena, e tjerë kështu më radhë. Si që thonë lajmet, banorët që përdorin transportin publik në Stambol ka rënë në 80%. Pra, në rrasë se themin nga 8 milion e gjysë që përdorin ditë për ditë transportin urban, ky numër ka rënë deri tek 1 milion e gjysë afërsisht. Megjithëse unë nuk kam dalë, unë përbëj më shumë se 2 javë që nuk kam dalë përveç këtu ke lagja, ke marketi, pazari, tjera të mërat për nevoja të shpejta, familjare, nuk kam dalur në qytetin e Stambollit, por si që në gjojmë raportimet e lajmeve dhe raportimet zyrtare. Si që vërini dhe ke video që dalë herë pas herë, shumë biznese që ndrojnë në myllore në qytetin e Stambollit, pra të tiku këtu vërdalë lagjes time. Lëvizja trafikut, dhe ke rruga kryesore si që shifet, do më thonë është përthesesh për gjusë murë, për prapë ka lëvizje, ka shumë njerës që lëvizin qoftë edhe për punë, po qoftë edhe për nevojat e përdiqme familjare. A që më bërë më shumë përshtypjere se bankat kanë vënë një orar pune nga orë 12 dhe në 5,
Ndërkohë që në orën 12:01 është orar pushimi, puna fillon 1 gjys, varet nga banka e cila jep shërbim. Deri në 5 dhe në banka ka një rap. Ndërkohë që brenda bank punon një roje, polic, security, edhe brenda mund të jenë 2 ose 3 punojnë që me distancë ka njëri tjetëri. Ndërkohë që jashtë ka një grumbullim, ka një rap të njerëzve, në një ndër video duket. Kjo që bëjnë përshtypje sot, diçka tjetër që më bëjnë përshtypje, pazari, si që duket në video, edhe pse bashkia, jo vetëm bashkia, po qeveria, plus dhe bashkia sa mundet kanë marrë masa që në pazar të vinë vetëm ato që shitin, që shesin fruta perime dhe ushimore, edhe mos marrë pjesë të tjere, si që janë tekstile, ku da të gjonë. Sot vetëm ushimore kishte në pazar, ishte edhe një urdhër që frutat dhe perimet që ne konsumojmë të jenë, të ishin paketose, ose të ishin bërë kile, ose 2 kile që në përqese, me sa që tita unë pazar, ato nuk ishin të tila, dhe më thonë prap, i zgjithje, po vetëm e i drejtë herë të preku, dhe më thonë që ose të zgjithë është i mollë, shifë me sy dhe njerë preke, futë e qese dhe mos të prekë që të alesh prap, to task force a ishin gjiro, pazari, më njështë gjithë si kalabalik, sot është dita premte, javën e kalurë, sot është java dytë, falja e namazet në për shumë gjami, shumë në gjithë Republikën e Turqisë, u ndalua. Dhe më thonë, ata që dhëmë të shkojnë gjami për të falu, shkojnë dhe falen individualisht tek e tek. Një diçka tjetër që më bëri për shtypje është prapë, dhe në vitin e javës kaluar në pata thonë, taksit, ke stacioni taksive që si duke dhe në detaje. Taksit janë djetë prakura, kjo më banë shumë për shtypje, thonë, nuk i kam parë asë njërë taksit haqtë këmbullure. Dhe kjo do të që njërzit, në më thonë, dalin nga shpia, po nuk shkojnë distancat larkëta, si eshtë vetëm blagje, dhe nuk përdojnë taksit. Diçka tjetër, dyqanat e veshjeve, tekstileve, butiqet, përgjithësisht janë mbyllur, kafenet janë mbyllur, vetëm restorantet, disa restorantet, dhe këto që kanë kriju distancën e tavolinave, minimum 1 metër si shqyhet, në distanca sociale, një term i ri, kohën e virusit. Ka shumë këto donerët që punojnë me porosi, me telefon, me shërbim taksi e ku gjënë si gjëhet. Unë në rrasë e do merë telefon, bje dy donerë dhe të silën shpi. Po thuj se Turqia, me si duke të jash me sy të lirë, gjysë ma popullësis me dëshirën e tyre, dhe më thonë, janë përqendruar në shpi, por ata që janë detyruar dalin, shkojnë në përpune, kërin jetën e përdiqme, por sigurisht ka dhe në ata që nuk du të janë dinë për virusin, shkurt dhe qartë. Unë kalova dhe ke parku, të parku duke që nuk ishte asë një familje me fëmi, por më bërë përshtypje se kishte moshu pensionist, pleqë, ndërko që qeveria turke, masa me madhe që ka marrë, mund temi, ka ndalur dalin jashtë moshave 65 vjeç e sipër. Por kjo mosh pak sa delikate, në mëthë një pjesë e mirë siguri që nuk dalin do të, por një pjesë tjetër si që duket rrugës e thyin rregullin, ose nuk du të jatin dhe dalin jashtë. Dhe këte detajet që dalin her pas here, në mëthë, se u bë një problem gjatë javës që kaloi, kur filmon, në moment që filmoja, pleqët këthenin kokat kështu ato që ishin më shurë. Më kujtoni se mos si jetë në e tip spion liga, si e tek, gjithsesi, kjo është pak ashim situata, Turqia akoma vazhdon dhe beson se më krasim e shumë shtetet tjera të podës të Evropës, do të dalim me sukses, por që shifrat nuk janë as pak, do më thëmë, shpres dhënë se, më vetëm dje, nuk e shurritur, përthuj se 1/3, më dje ka qenë ke 2400 dhe gjojë t'il, ndërko që sot është 3629, dhe qeveria turke, Ministria Shëndetësisë turke i bën publike shifrat përgjithësi në orët e vona të darkës, në orën 11, 12, në orën 1 natës. Dhe besoj se sot
duke marrë parasysh se Turqia ka shpëndarë dhe kitet, testet për virusin e ka shpëndarë në gjithë Republikë dhe numri i testeve që bëhen është më i madh. Besoj se edhe sot te domthon numri i defekturave do jetë me 4 shifra, ndaj ka rënë 1000. Siç duket, por ajo që është disi pozitive, domethën numri i defekturave, numri i vdekjeve për momentin është i ulët, numri i vdekjeve është i ulët dhe shpresoj që të vazhdoj, ose mos desin e ishë, shpresoj që të vazhdoj në këtë mënyrë. Pa pak a shumë kjo është situata pas një javë në Turqi. Si shumë shtetet tjera duke se po përkeqësohet, unë vetë me familjen jemi vetë karantinuar, si të themi, do më thonë përkoj të javë, atë punë që kam, haqë që më kanë gjele, ndjekë në përmjet internetit, kurse kam dhe akoma, kam dhe shumë punë që i kam humbur gjatë këtyre dy javëve, ose janë anullur më sakt. Në përgjësi, punët e mija dilëshin sopri sot për nesër, sot për 3 ditë më vonë, ndërko që ato që janë humbur dhe sigur që punë tjera janë blokur. Ta që i mundojnë të shemi vetëm me kursimet që i borë. Situata nuk është as pak e mirë. Unë uroj, shpresoj që mos zgjas shumë. Dhe jo vetëm për Turqinë e Shqipërinë, po për gjithë popujt anë mbanë. Me aq sa kemi studiur në universitet, në shkollë mesme, apo çfarë kemi parë kështu me kapacitetet tona, unë personalisht nuk kam gjurë në herë një situatë tillë ndodhi në botë. Nuk e di se ku të marrën si shtanë gjithë, po uroj dhe shpresoj që marrë shpejt, marrë fund sa më shpejt edhe bota të kthehet jetës normale. Unë uroj shëndet për gjithë shqiptarët, ku do që janë, për gjithë turqit dhe për gjithë popujt anëmban botës. Jeni me shpresë, mos bëni panikë, mos kini frikë, mendoni të mirën, mos mendoni negativen, mendoni edhe pse pranvera po vjen, po mendoje një virusin sikur është një lloj dimri i acartë që do kalojë dhe pas ti do vinë një pranvera bukur, çdo gjë do çeli. Do çeli jo nga para, po do çeli aty ku kishte mbetur me problematika dhe saj. Gjithsesi, gjithë mirët dhe jetë sa më të mirë në këtë lloj kushte dhe rrethanesh. Mirëpafshim.